Rreth 140 punëtorë të firmës greke të ndërtimit AEGEK, që merret me ndërtimin e aksit të jugut Levan-Tepelen, janë pushuar nga puna. Shkaku sipas tyre ka qenë protestat e zhvilluara në muajin nëntor-dhjetor për të kërkuar pagat e prapambetura, pasi disa prej tyre kanë deri në 6 muaj që nuk i marrin ato. Drejtuesit e firmës greke AEGEK, e cila është larguar nga Shqipëria për probleme financiare, ja deleguan këtë përgjegjësi firmës nënkontraktore shqiptare EEGA. Firma që qe atje, që ke punuar kush 2 vjetë, kush 3 vjetë, ka i ku dhe nuk vrej pasi për i. Firma që ka ardhë nuk ka planu fare. Kërkojnë djerësën tonë, sepse kjo firmë që ka ardhë është një firmë mashtruse, na mashtron të gjithë dhe neve jemi atje, të gjithë jemi familjarë, edhe për djerësën tonë bëjmë protesta dhe do t'i vazhdojnë deri në fund. Do t'aj djerësën tonë? Mos na sjelli policinë e na ndjek me vrap policia atje. Thot shefi i komisariat të Pelenës që nuk keni të drejtë të mirni as edhe një lekë këtu. Punëtorët kërkojnë ndërhyrjen e qeverisë për zgjidhjen e këtij problemi, ndërsa kërcënojnë me përshkallëzim të protestave dhe bojkotim të procesit të ardhshëm zgjedhor. Qoftë ne nuk do të marrim lekët, jemi 120 punëtorë, nuk do të marrim pjesë në votim. Në mos na protestat nuk heqim dorë. Do të vazhdojmë deri në fund sa të marrim lekët tona. Firma greke u detyrohet të 140 punonjësve, kryesisht shofer, manovrator dhe prapavia, një shumë gati 90 milion lekë të vjetra, ndërkohë që sipas tyre vazhdimisht korrektesa e drejtuesve të firmës ka qenë e cunguar.